Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Selin shqetëson fansat, shfaqet në gjendje të rëndë shëndetësore nga spitali. Selin Bollati ka shqetësuar ndjekësit e saj në rrjetet sociale me postimin e fundit në Instagram. Fituesja e Bigut ka publikuar një foto ku shihet me fashë në dorë, ndërsa ka lënë të kuptohet se nuk po kalon momente të mira. Ta puth syrin e keq, na këpute, Sholina të do, mos e vrit mendjen, ka shkruar Selin me humor në Insta storyn e saj, duke shoqëruar postimin me një emoji që tregon lodhje dhe mërzitje. Edhe pse nuk ka dhënë më shumë detaje për gjendjen e saj, postimi ka ngritur menjëherë pikëpyetje tek ndjekësit, të cilët kanë nisur komentet dhe mesazhet për ta pyetur se çfarë ka ndodhur. Kujtojmë që Selin Bollati vijon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale edhe pas përfundimit të Bigut, ku fitoi vëmendje të madhe nga publiku.